Por për të diskutuar më shumë për regjistrin e krimeve seksuale, do të jemi me gazetaren Ortenca Budla. Ortenca, përshëndetje. Përshëndetje. Në Kuvendin e Shqipërisë janë depozituar dy nisma, njëra nga deputetja e LSI dhe tjetra nga 28 organizata të shoqërisë civile, po për të njëjtën kaos, për të njëjtën gjë. Nga se ndryshonin këto të dyja? Atëherë ka qenë e njëjta nismë, regjistër për krimet seksuale me të miturit. I vetëm ndryshim ka qenë pasi në nismën e depozituar nga deputetja Xhixho, kërkohej që institucionet të kishin akses në këtë regjistër, ndërsa ndryshimi nga depozitimi i shoqërive civile është që në këtë regjistër do të kenë akses, dhe kjo që u dhe u miratua është që do të kenë akses të gjithë, pra edhe ne, publiku do të mund të logoj për mes Albanias në platform, në regjistër për të parë nëse dyshojnë tek dikush pranë tyre nëse është i akuzuar për pedofilia, po jo. Sa raste janë deri më tani? Ne kemi rreth 100 pedofil që kanë kryer dënimin e tyre dhe ende sot të lirë rrugëve. Nuk dihet se ku janë, nuk dihet se në çfarë vendi pune punojnë, nuk dihet nëse vazhdojnë të kenë kontakt me fëmijët dhe ndoshta mund të jenë duke kryer ndonjë krim. Dhe qëllimi i këtij regjistri është pikërisht kjo, duke qenë se policia do mund të mbajë në monitorim këta pedofil, këta persona që janë të akuzuar për krime me të mitur, duke qenë ata tashmë që në momentin që bëhen pjesë e regjistrit, jeta e tyre të themi është e kontrolluar. Çdo lëvizje e tyre duhet të raportohet në polici, nëse ata do të lëvizin jashtë Shqipërisë, do duhet të raportohen në polici, do duhet të marrin leje, do duhet të tregojnë vendin ku do të shkojnë, biletën e udhëtimit, fotokopje ose kush i kontrollon këta, Ortenca? Këta duhet e kanë detyrim që duhet të raportojnë në komisariatet më të afërt të zonës së banimit. Në rast se ata ndryshojnë vend banimit, duhet ta raportojnë. Çdo gjë nuk mund të punojnë në institucione shtetërore apo private që ka kontakt me fëmijët apo të jenë në punë që kanë që mund të jetë në institucion afër punës ku ata mund të punojnë, mund të bëjnë jetë të lirshme njësoj si çdo individ tjetër, por thjesht janë këto të themi që penalitete që kanë për shkak të dënimit që ata po kryejnë. Kanë duke filluar që nga të dhënat e tyre, adresa atyre u kontrollohet dhe rrjetet sociale. Duhet një herë në vit të bëjnë updatimin e fotos, duhet të tregojnë të çdo të dhënë që ata mund të kenë, duhet të japin dhe një kontakt të afërt për të parë në rast se do të ndodhë ndonjë krim ose në rast se këta në një moment nuk shkojnë dhe raportojnë pranë komisariatit të policisë, gjë për të cilën kanë dhe penalitete. Është çfarë penalitete kanë në rast se këta persona nuk i pranojnë atë, duke filluar nga 500.000 lekë të vjetra deri në 1 milion lekë të vjetra, këta gjobiten në rast se refuzojnë të japin informacion për të regjistruar në platformë. Ose edhe për t'i përditësuar ndoshta në rast se kanë ndryshim të dhënash. Po. Atëherë dënohen në 6 muaj deri në 12 muaj pa të drejtë për të lëvizur jashtë Shqipërisë, si dhe nga 300 deri në 700.000 lekë në rast se të vjetra, gjithmonë në rast se këto nuk humbin kontaktet me policinë, nuk bëjnë raportimet e vazhdueshme për informacione në lidhje me jetën e tyre. Ortenca, përveç shqiptarëve të cilët ka raste të tilla, ka dhe të huaj ose të huaj që janë rezident në Shqipëri? Fatkesisht ne kemi dhe pedofil të huaj që janë në territorin e Republikës tonë dhe këta gjithashtu do të jenë pjesë e regjistrit, pasi çdo person që dyshohet që mund të abuzojë me një të mitur, i huaj apo jo, do të bëhet pjesë e regjistrit dhe do ta ketë prash kosa do të jetë në vendin tonë, jeta e tij do të jetë e kontrolluar. Faleminderit Ortenca për informacionet. Faleminderit.